në fakt ashtu si kurse efektuat, një operacion masiv është zhvilluar edhe në qytetin e Vlorës, njësu që prej orëve të para të mëngjesit, ku janë përfshirë 20 efektiv të policisë, fillimisht stacionuar në një garazh në një pallat 6 katësh në lagjën Urit sot në qytetin e Vlorës, ku magazinoi një sasi e konsiderueshme e lëndës narkotike. Policia ka bërë të mundur arrestimin e një shtetasi në kushtet e flagrantës. Mëtej, operacioni është trier në dy fshatrat largët, në Mesaplik dhe në Kallarat, ku janë arrestuar dy persona të tjerë dhe shpallur në kërkim një i tret, ndërsa është sekuestruar në sekcion e provës materiale, një sasi e konsiderueshme e lëndës narkotike të tipit marijuan, në kushtet e sarjes dhe të magazinimit të saj. Ndërkohë që policia ka bërë me dije deri në tani se operacioni do të vijoj dhe forcat policore janë të angazhuara ende në teren, ndërsa nuk ka një rezultat para praktikës së asistencës lëndës narkotike të gjetur pikërisht në këto tre pika ku do të zhvilluar operacioni. Dhe tani sigurisht do të kemi më shumë detaje foto apo dhe pamje filmike të operacionit në minutat e dimë për të bërë edhe më transparentë të fundit.